Komunat Gjakovës është ndër komunat më të dëmtuara pas vërshimeve të fundit që ndodhen në pjesë të ndryshme të Kosovës. A ka kapacitete financiare Komunat Gjakovës për t'imbuluar këto dëme? Tri segmente vrehen në dëmet e shkaktuara, ato janë në infrastrukturën publike, në sektorin e bujqësis dhe në familje gjithsesht në amvisri në të ndryshme në Komunën e Gjakovës. Dëmet fatkeqësisht më të mëdha janë tek amvisrit familjare, gjithsesht tek familjet, tek shtëpit të cilat janë vërshuar. Vlera totale e dëmeve deri më tash nga vlerësimi fillestar i komisionit arrin në 220.000 euro. Kemi dëmtime serioze të dy urave, njëra në rrugë magistrale Gjakov Qaf Morin, gjithsesht që lidhet me pikën kufitare me Shqipërinë, tjetra në fshatin Shishmon që ndon faktikisht fshatin në dy pjesë në lumin e Renik. Kemi dëme të konsiderueshme afërsisht vlerën mbi 50.000 euro në firma në sektorin e bujqësisë dhe pjesa tjetër është mbi 120.000 euro dëme të vlerësuara nga komisioni ynë në familje, gjithsesht në anvistri në komunën e Gjakovës. Natyrisht se njëjtë sikur se komuna tjera dhe komuna Gjakovës nuk ka fond emergjent i cili mund të imbuloj këto shpenzime, në veçanti duke marë parasysh si që thashtë që është hera e tretë brenda një periudhe pak më shumë se një vit që ne balafaqohemi me kësi situate. Ne tashmë në konfirmim të gjitha këtyre dameve do të bëjmë një kërkesë Qeverisë Republikës Kosovës për të arrit sa do pak që të sanojmë. Është shumë e rëndësishme që infrastruktura rrugore të riparohet, gjithsesht të kthehen në gjendjen funksionale dhe të sigurt urat dhe rrugët, por tjetër element është shumë i rëndësishëm që të krijohet mas parandaluese që mos ballafaqohemi me situata të tilla në kushtet e njëjta atmosferike në muajt në vijim. Komuna Gjakovës është shumë e pasur me ujë, por tash diçka që është përparësi për komunën e Gjakovës po kthehet në një farforme si një rrezik, si rrjedhoi e dëmtimeve serioze të brigjeve të lumejve, si rrjedhoi e dëmtimeve serioze apo uzurpimit të pronës, dhe këto gjitha si kompetenca binë në nivelin qendror, duke fillu nga Ministria Mjedisit dhe Ministrit Relevante. Ne natyrisht qëndrojmë në gatshëm dhe bëjmë thirje, e gjithmonë kemi qenë shumë proaktiv në bashkëpunim, por ka një ngecje në rishikim të mirëfillë dhe një strategji të rikthimit të lumejve në formën, në shtratin e vetë, po në mënyrë të natyrshme rjedhja e tyre që mos ndodhin fatkecime cilat po ballafaqohemi tash. Televizioni ynë ishte në terren dhe pa nga afër dëmtimet e dy urave që lidhin Gjakovën me fshatrat për atë. A keni mendu si do t'ja bëni pasi që kishte dëmtime të theksuara në urë dhe qytetarët vazhdonin të lëvizin për to duke rezikuar jetën e tyre? Kemi kërku decidivisht që një urë e cila ka qene vendosur në fshatin Rakovin të ketë mundësi të montimi në fshatin Shishmon në mënyrë që të pengohet kalimi gjithsesht lëvizja mbi urën e dëmtuar. Ende nuk kemi një përgjigje definitive, presim një përgjigje nga Forca Sigurisë e Kosovës, por gjithashtu dhe nga Qeveria e Kosovës. Sa i përket urës tjetër, e cila është në rrugën magjistrale Gjakov Qaf Morin, ajo urë është në kompetencë të Ministrisë Infrastrukturës, ka pas ndërhyrje, domethënë sanim me gur në mënyrë që të mbahet temeli i urës, gjithsesht të parandalohet gryerja e matutjeshme e dheut që e mban njërin prej kambëve të urës, dhe tash ata do të japin një vlerësim profesional se sa do të jetë në gjendje ta mbaj ky sanim i ministrisë funksionimin e kësaj ure. Televizioni ynë pa shtretrit e lumenjve të dëmtuar, pa edhe njerës të cilët nxirrnin rrër dhe zhavar, a i keni identifikuar këta njerës, a kanë licenca të punojnë, apo punojnë jashtëletshëm? Ne na bjen shumë përgjithësi se është dera e parë edhe e ankesës, por gjithashtu edhe e komunikimit qytetarëve dhe rall akuzohemi nga qytetarë se nuk përbëjmë asgjë për revitalizimin e shtretërve të lumejve, për deri sa kompetencat e komunave janë shumë të limituara dhe binë mbi nivelin qendror, gjithsesht Ministrinë e Mjedisit. Andaj, kë nuk është arsye që ata të mos reagojnë, për në të kundërten është një alarm, thirrje alarmi që sa më shpejt duhet të ekzistoj, në fakt duhet të jenë masa trepta nga Ministria, por gjithashtu edhe një strategji afatmesme dhe afatgjatë mbi trajtimin e shtretërve të lumejve në vitet në vijim.